Mirëmëngjes, mirëdita, amici di Può Far Presto, sot jemi këtu Tiranë, në Summit delle Diaspore, e quindi seguiteci, amici di Può Far Presto, dal Summit della Diaspora a Tirana, tante novità, racconteremo panel, gli ospiti, previ, quindi anche e soprattutto gli arbëresh che sono venuti qui a Tirana, quindi a tra poco, ve, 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 ve. Amici di Può Far Presto, bentornati dal Summit della Diaspora con due ospiti speciali, arbëresh të mira, nga Shën Mitri, zonja Carmela, e ka Shën Sofia, mund e thomi, mund e thomi so ka Shën Sofia, mund e thomi. Tutti më thonë, E thomi, e thomi so ka Shën Sofia. Jemi gjithë amike. Jemi gjithë amike, Raffaella ka Shën Sofia, Raffaella si je? Dukemi shumë mirë, jam ka Shën Sofia e gjakujoni shprisht, e dukemi mirë gjithë. Ka Tirana, Shën Mitriote, ma ti që bon? U bëj këta shurbese të bukura, gjitha vestitë të bukur. I qepi. Kush ka ja, qino, vre kush ka ja, vre, vre, kush ka ja këtu? Tore, si rre? Mirë ti? Mirë, bukur, ma që janë bukura këta veshë. Ishte më shpjegoj se ajo me dorat e saja, me këta dorë, bon veshët. Ma këta dorë. Të bën pjak. Janë dorari, dorari. Këta janë dorë që thotë Krisht ka t'i bekonjë. Perché është një grue. Kush di të bëjnë ta kësije? Se nuk duken vetë durtë, duken edhe sitë, e duket trutë. E duket zomre. E duket zëve, pjotë me gare. Me dashuri. Se jemi arbëresh. Se jemi arbëresh. Zonja Carmela, e kur ke zonë, ishe e vogël, te ku ke mësua, thom qi? Unë e vikër e venja të skola, dice che a scuola venja la sarta, se uno sempre appassionata di questa vestiti, sempre. Allora poi venja a scuola e venja la sarta, venja la sarta bagnata, e unë mësova një cik një cik. Pra man mano, më pari në një nusë, ngë më në mbjenja, se ishin pak soldi agina. E vajta e bëra një vurë, se mëma ime vishe veshur arbrisht. Ta qoj më e bë, me mëma ta mirë se e bë, me bë një nusë. E sholjata forse 20 volte. Njëra që e bërë. E che bon perfetta. Pra e bëra perfetta allora. Pra dopo, pra dopo, dishin, dojnë bërë të skole, dojnë bërë në investiti arbresh. Unë i dinja më një bënja. Pra është një grua nxjane që bëni ta vestiti, vajte, unë mësova. E bëra i vestiti të skola. Ku? Të skollet elementare. Kur prana i furnova, insomma, i një cik tremolande perché tash di mos më të mera kur i gapa më të ditë mera pure. E që atë ditë u zë bëra vestiti arbresh. Ma sa ke bon, një nani që kur i... Nuk e de. Shumë. Nuk e de. Vajta pura Toronto bëre vestiti arbresh. Ma ti je internazionale, ti je shumë e njohur. Kam një kushëri që ka atje në komitato arbresh, e pa të bënja vestiti arbresh në Toronto. Të gjithë jetë, kjo është shumë e njohur. Shumë, shumë. E, ma mjestra drea difficilmente bëgën më, perché janë ftiga, janë puna shumë difficile, është vërteta difficilissimo. Sa duhet bëhet, sa nge duhet, sa mo të duhet bëhet një veri? Një sutan kështu, duhen 15 giorni. Me sutanën kjo? Ha? E pra janë Prana janë gjitha shurbese, duhet një muj e më i të sa të bësh gjithë u vestito kështu. Gjithashtu. Ma këta në veshët e Shën Mitrit, e... Che Shën Mitri, Sën Sofia, Vakarici, janë quasi uguale, uguale. E janë shumë të bukur. Se janë bellissime. Kjo është mitrot. Kjo është mitrot. Kjo është... Kjo milete tulit. Kjo milete. Milete tulit. Kjo bëhet me tul. Kjo o mileta që bëhet me unginetin. Unginetin. È una differenza. Kjo është ata andi ku andi ku andi. Se poi i ba. Se është e bën me gilpërën këta, gjithë një fort. Me gilpër. Edhe ati kjo është, si i thom? Kjo pandera. Pandera. Kjo pandera. Pandera. E kjo keza, gjira. Keza, Kjo thom keza. Keza që një opera d'arte, thom. Kjo la keza è un'opera d'arte se ka mbullonja tu. Che katabinari? E ma këto si e bënin? Me dorë? Me dorë, ajo. A katabinari këtë? Keza. Ajo bëhet me dorë. O, e bëjnë, e bëjnë. Sa bukur, sa bukur, sa bukur. Kjo kez, ka abbinare in vestiti. E kjo pandere, kjo pandere, ka të vëgët kjo pandere sa të digët, se kjo grua është e martor. È un simbolo, Si vuoi martua? È un simbolo. Si vuoi martua? Un simbolo. Però non stavo ancora. Kur vdiq i shoshi, kur martokqin, vëjin sutan, cogën, sot cogën, millet veç nuse, martok. Kur i vdiq i shoqi, vëjin këtë cokë këtu, një? Këtë të kuqen poshtë. E vëjin vandilin e zez pse prasa e pra vëjin cogën. E pra e ngryin kështu, rumbaj. Fishin de lutto, de E shiru, kish dil vandilje e zez këtu. lutto. Su ata gjithë dinë se Disi lutto. E këta shurbise që janë antikissimi, se mu mi thoj nana, mi thoj mëma që ishim antik. E kur më vdesi shoqe vishin kështu. Pra ne vëjin më këtë, basta, e vëjin basta. Bukur, bukur. Allora, faleminderit shumë, grazie. Grazie a Për këtë intervistë e bukur. Ti do të thuash, më ka vret ajo do të fjet. Jo. Ngë kemi fretta, jemi këtu. Fjas, bet fjas. Va bene, allora grazie mille ka ta Grazie Tina, grazie ka shërbisa që boni, të mbani identitetin jone, mbani Të e gjallë. forte, gjallë. E pra bëjmë bambu. Thuaj, thuaj. E pra bëjmë bambulat që i kam tje. Mirë bambu. Shumë bukur, shumë bukur. Edhe e stomi te video. E këta shërbise si zonja Carmela që janë, si ke thënë ti, janë ata grua që një herë, e janë ata shërbise që bokshin. Si personazhi. Quindi mo. E na i mbami fort, La se këtë mbami. signora është si edhe gjuga, la nuova generazione, ndëse ngë mbëson të skola, o ndëse prind ngë kanë interese sa t'i ambësonjën, gjuga vdes. Kanë jemi na, printet sa t'i ambësomi alla nuova generazione, ai figli. Unë e shpresoj, unë e kam speranza e bukur, se motara të reja të bukur rronjën, sepse nani kjo energji pozitive më dëzor një storie e re. E re. Më dëzor, më dëzor. Pse energji o- Unë ata zë e ka të zë. e ka të zë. U e bërë il corso, tek il comune, bërë il corso ka këta vestite. E dio tre unë mësuar. Allora, grazie agli amici che ci hanno seguito, Bob Arbrecht dal Summit della Diaspora. E Grazie. ci sono, shumë fallora, gjithë Arbrecht, gjithë shqiptarët e gjithë ata Hashën Mitri. Edhe Hashën Sofia. Grazie shumë. Edhe Kastrigari, e Kambuzzati, e gjithë Arberia jona. Gjithë Arbrecht. Grazie. Rini mirë. Rini Allora, mirë. ja këtu, ja këtu, ja këtu. Te kamerave, rini mirë. Rini.